Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi në Adrianet në rubrikën e përjavshme tashmë Adria Sport dhe sot do të flasim për disiplinën e futbollit dhe më saktë për një ngjarje shumë të rëndësishme siç është siç janë zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit. Për të diskutuar rreth kësaj teme kam tre kolegët e mi gazetarë të ftuar sot në studio, Artur Korrikun, përshëndetje Tura dhe mirëserdhë. Mirësugjeta. Drilon Xhepallari, mirëmbrëma Drilon, mirëserdhë dhe jeton Rexhmatin. Mirëmbrëma. Le ta nisim me ju zoti Korriku. Një opinion në rreth kësaj fushate që po bëhen. Janë tre kandidatë për këto zgjedhje, është Armand Duka, i cili pretendon mandatin e tij të 5, pra 16 vjet në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit, ndërkohë në krau tjetër është Bashkim Fino, ish kryeministri i vendit, ish zëvendës kryeministër, ish kryetar bashkie dhe aktualisht deputet i Partisë Socialiste. Ndërkohë që kemi edhe një kandidat i cili është afruar ditë e fundit, është ish arbitri Shpëtim Hala. Cili është opinioni juaj përgjithshëm në lidhje me qoftë për kandidaturat, por edhe për fushatën e drejtanishme? Atëherë zgjedhjet për në Federatën Shqiptare të Futbollit, për kryetaren më sakt, dhe pastaj vjen ndryshohet me kryetaren, kryesia e re, gjitha institucionet. Pra, qeveria e futbollit ka zgjedhjet e saj. Kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme, por jo vetëm për futbollin, por për gjithë tifozërinë shqiptare, që futbollin e kanë sportin më të dashur të tij. Është sporti që i ka mbijetu tranzicionet, që i ka bërë krenar shqiptarët me rezultatet, sidomos gjatë viteve të fundit, kur kemi pasur disa kulme, kualifikimet e skuadrave shqiptare në Kupën e Europës, kalimet disa ture, madje Korça ka qenë dy herë ka hyrë në grupet e UEFA Champions League-s, më fal të Europa League-s, ndërkohë që ekipi kombëtar për herë të parë në historinë e tij në një kompeticion zyrtar hyri në finalet e kampionatit evropian. Pra, në këtë sfond, kur në arenën shqiptare të futbollit kanë ardhur figura të mëdha të futbollit, duke filluar që nga Brigeli, Kuzheja, Barić e të tjerë emra për të vazhduar më pas me Debjazin dhe me Panuçin së fundi, pra emra të njohur të arenës kombëtare të futbollit, pra flasim për një sport që ka arritur parametra të lartë, të krahasueshëm me arenën ndërkombëtare, pra me vende të ndryshme të rajonit dhe pra në këtë atmosferë, siç thash për i bishkurt, duke llogaritur, pastaj do t'i analizojmë gjatë minutave tjera. Pra në këtë atmosferë zhvillohen zgjedhjet në futbollit. Për herë të parë shoh që ka garë. Pra garë serioze. Nuk është herë të tjera që pavarësisht numrit të kandidatëve, gjithmonë dihej se kush do të ishte fituesi, pasi Armandi ka qenë i përfolur absolutisht fitues, sepse edhe kandidaturat e tjera i bënin hije, pra nuk kanë qenë të një niveli që mund ta konkuroshin Armandin për vetë backgroundin e tyre, për shkak të aktivitetit të pakët që kanë pasur prej siç ka qenë rasti i Rudi Vadës, i pjesën më të mirë të karrierës e kishte arsitektet e tjerë e tjerë, apo Salvator Kaçajt. Kësa radhë unë shoh që ka garë dhe shoh garën midis dy kandidaturave, kryesisht midis kandidaturës së Armand Dukës, presidentit ekzistues, dhe kandidatit tjetër që kësa radhë na ofrohet nga politika, që është Bashkim Fino, një personazh interesant i politikës shqiptare, pasi ka një karrierë për të pasur zili, duke filluar që nga qenia e tij kryetar bashkie e Gjirokastrës, më pas kryeministri i Shqipërisë në qeverinë e vitit 1970, qeverinë e përkohshme që ose tranzicionet që u kriju, pajtimit kombëtar që u kriju vitin 1997, dhe një kandidat tjetër që u vetë ofru ditët e fundit, që është Shpëtim Hala nga Elbasani, me profesion ose me karrierë gjyqtar i kategorive inferiore në Itali, i larguar për shkak të racizmit në Itali, ardhi në Shqipëri me tendencë për të rihyrë si vëzhgues apo në strukturat e Federatës Shqiptare të Futbollit pa sukses, dhe që më pas vazhdoi karrierën si gazetar. Unë për veten time i uroj sukses edhe të tretë, sepse dëshiroj që të jetë një garë ndershme, por unë shoh garën midis Dukës edhe Finos, të cilët të dy kanë ndezur motorët dhe po bëjnë të ditur programet e tyre, dhe mbi bazën e cilave votuesit do të japin votën e tyre për të përcaktuar se cili do të jetë. Do të kemi një mandat të 5, të 6 duket,
Atë 5 nuk e... Të 4 për të 5. Në dhëllë të mandatit 4 dhe... Të kërkon për mandatin e ti të 5, zoti... Po, që të bërë 20 vjetë, po, zoti drejt. Edhe bashkim finës që do të lëviz nga karjera politike për të përkushtu sportit pasi dhjetë që a i ka një lidhje, si shpërdashës, si interpretus futbolit, kuptohet amator, po që ka një lidhje në futbolit, dhe që uroj që të ketë një gardë ndeshme, pasi për pengesat dhe për problemet do të flasim të tej. Jeton si e si e shikon prakë fushatën letë e me kjashtëri, janë ndezur motorët, Duka, Fino kanë filluar me akuzat dhe ndërsia të akundrejt njëri tjetrit, ndërkoj që kandidat i tret shpëtim hala, sa i sa po... Kam përshtyrë që në qofë se dy kandidat i pare kanë ndezur motorët, shpëtim ndoshtë të më të ashtyn, për të, edhe asë nuk të ndezë motorët, për vetë garën që është. Po du të them që fakti që Duka... Para gjukondi në i farë mënyre. Jo, absolutisht, po duke parë emra që janë përballë, duke pasur parasysh eksperiencat më pashme në zgjedhjet e federatës, ku kemi pasur dhe personazhin Rudi Vata, i cili nuk e priste, domethënë, edhe pse deri diku e dinte që mund të mos shpallej fitues, po jo atë rezultat, dhe duke parë edhe që në këtë garë është të futur në lojë dhe Bashkim Fino, ish kryeministri i Shqipërisë, them që do jetë ndërmjet dy vetëm ndërmjet dy kandidatëve të kryesor. Po të kishim një tablo tjetër, po të kishim dy kandidat tjerë, do të isha, themi, plotësisht dakord, shumë i lumtur nëse do kishim një fitues, një emër tjetër përveç Dukës. Duke pasur parasysh që mos themi që është kryer. Pra jeni deri diku profil, nëse apo jo, nëse mos ishin dy kandidat, kemi. Po duhet të them dy diku tjetër. Kemi katër mandate dhe mund të pretendoti pesë dhe është kthyer një monopol të qenit kryetar i Federatës Shqiptare të Futbollit. Jemi po ne që kemi folur shumë herë për kemi platformat e Fino sot që do fal kush është Fino? Një ish kryeministri, deputet e Partisë Socialiste dhe një eksponent kryesor të dhe drejtuese të Partisë Socialiste. Kështu detyrimisht, më po them, nëse do kishim një emër tjetër, do të ishte shumë do të ishte mira për futbollin shqiptar. Por duke pasur parasysh kemi Finon dhe Dukën, ndërmjet dy fshijeve do të zgjidhet një më pak e keqja, domethënë, më pak e mundshme. Ndërkohë që jam ka mundësi zoti Hala ku të përfitojë nga situata apo? Nuk jemi vendin e që japim këtë mundësi. edhe sikur të kishin të njëjtën mendës politika dhe politika që ndiqen dhe strategjitë që kanë këto dy kandidat do ishte shumë e vështirë. Besoj që do zgjendet edhe vetë kundan me zero votë ndoshta. Pak nga asambleja. Do të them, Fino vjen nga i sugjeruar apo nga ana politike. Edhe eksponent dhe drejtues kryesor Partisë Socialiste. Dhe Finon kemi një përveç se është tifoz i zjarrt i Gjirokastrës, është një ndër këshilltarët ose më saktë në një tifoz të zjarrit të Partizanit, pa ka shumë pak në komentet dhe me qëndrimin që ka mbajtur. Por mos nisësh sikur zjerrin Fino ashtu të marrin safet gjithën apo takën dhe vën president kandidat për president federatës. Asnjë një anëshmëri do kemi sa të kemi edhe Bashkim Fino. Ju drejtuesi e shikoni situatën paraprake në zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit. Ka filluar një garë e ashpër, një garë e fortë të dy kandidatët kanë filluar, kanë shpalosur platformën e tyre. Është një garë ashpër me deklarata, me akuzat forta për shkak edhe të shoqatave sportive të paregjistruara. Kjo ka ngritur shumë dyshime dhe ka ulur shumë pikë Federatës Shqiptare të Futbollit. Megjithatë, nga ana tjetër, presidenti aktual Duka ka bërë një punë të mirë gjatë kësaj periudhe. Mund të themi që mandati i fundit 4 vjeçari ka qenë më i suksesshëm gjatë gjithë historisë së futbollit, por edhe historisë e ka drejtuar Federatën Shqiptare të Futbollit. Për herë të parë, kombëtarja shqiptare mori pjesë në një kompeticion prestigjioz si Euro 2016 në Francë. Por futbolli ka patur rritje në vitet e fundit. Mos harrojmë, klubet shqiptare kanë bërë performanca mjaft mira në fazën e grupeve në Europa League, në turet paraeliminatore. Tani dy turet e para konsiderohen si diçka e lehtë, ndërkohë që para disa vitesh gjithmonë dorëzoheshin që në turin e parë. Mos flasim pasaj për Skënderbeun që ka hyrë në dy herë në fazën e grupeve të Europa League. Kjo tregon arritjen dhe në çfarë niveli është futbolli në Shqipëri. Po sigurisht që ka edhe probleme. Ka pasur probleme. Çështja që ndikon më tepër negativisht mendoj është akuzat e shpeshta që janë folur ndoshta edhe për paracaktim rezultati. Kjo mund të jetë një minus për presidentin Duka që garon për të fituar mandatin e tij të 5. Nga ana tjetër, Bashkim Fino është një personazh interesant, ka një karrierë të shkëlqyer në politikë, megjithatë lidhja e tij me politikën krijon dyshime nëse do të kemi një gardë të ndershme. Është edhe një eksponent i Partisë Socialiste, le të themi, ndërdretues kryesor me figurë të pastër. Patjetër,
gjatë gjithë karrierës së tij, në fakt ai nuk është akuzuar asnjëherë, megjithatë kam përshtypjen që ndoshta politika do të ndërhyjë, pasi zgjedhin janë 66 anëtar dhe 12 anëtarë në fakt nuk dihet nëse do votojnë, janë këto shoqata sportive të cilat nuk janë të regjistruara, por pjesa tjetër e klubeve përbërëse të federatës janë klube që menaxhohen nga bashkitë. Duke ditur se këto shoqatat që ti quan inekzistente deri tani, ato aktualisht kanë shkuar para gjykatës. Po mbetet ja, dhe janë regjistruar, kanë kryer regjistrimin. Mbetet të votohet në komitetin e regjistrimit, nuk është se shkon më gjatë si afatkor. Duhet të votohen më pas në komitetin ekzekutiv, në nga komiteti ekzekutiv i FSHF-s për të vazhduar procesin. A janë paligjshme në zgjedhjet nëse këto 12 shoqata që ju përmendni votojnë? Kjo mbetet për të parë. Është të parregullta zgjedhjet. Mbetet për të parë, shoqata do regjistrohen, pranohet regjistrimi në gjykatë dhe më pas nëse njihet nga komiteti ekzekutiv, nuk mund t'i quajmë më të paligjshme. Për faktin se ato janë regjistruar. Ato duhen pas se për këto votojnë, sepse nëse janë pro presidenti aktual detyrimisht të regjistrohen, kështu s'ka po, nuk ka logjikë kjo pjesë. Problemi që ndron që ato për atë aktivitetin që ato kanë kryer gjatë viteve më parë në FSHF. Po këto shoqata kanë votuar edhe në zgjedhjet. Megjithatë në zgjedhjet e kaluara, në 40 fund themi që nuk është e ka padur gar, pasi po s'ka rëndsi gara, problemi është që ai tjetri hyn me 12 vota në xhep, kjo është ideja. Po, unë të them këtë, në qoftë se këto shoqata janë pro president aktual, qoftë komiteti apo zyrat përkatës që duhet të japin licencën, nuk është absolutisht të marrin. Kanë ngritur këto. Nëse do marrin. Po në qoftë se janë, të sigurohen, në qoftë se janë pro kandidati tjetër, do kenë shumë, dashë shumë probleme gjatë rrugës. Dhe një ndër gjërat që është më delikate dhe ndoshta ajo që se lidhë asgjë me futbol janë vota e kryetarëve të bashkisë, vota e bashkive, sepse duke qenë se një pjesë e madhe klubi janë në administrim, edhe pse kanë president, edhe pse kanë financuar sistemi, vanë nga bashkitë e qyteteve. Dhe 80% e bashkive që të cilat do votojnë janë këta zgjedhura në zgjedhjet para 3 viteve nga Partia Socialiste. Dhe kandidati është një nga eksponentët dhe nga detyrues kryesor të Partisë Socialiste, kështu që them se kjo e ul pak atë temi imazhin e mirë që kemi për Bashkinë Finos si politikan. Dhe ose është faj Finos, por që politika që të ndiqet, dhe strategjia që të ndiqet është që të marrë votat e këtyre drejtuesve të klubeve. Korrekt, le të analizojmë pak në aspektin politik, se dashje pa dashje, ndonë se jemi në zgjedhjet për futbolin, për krerën e Federatës Shqiptare të Futbolit, prania ose lançimi i Finos detyrimisht e politizon vetvetiu, i politizon këto zgjedhje. Nga njëra anë kemi Bashkinë Finon, i cili është një eksponent i Partisë Socialiste dhe i qeverisë aktuale. Ndërsa në krahun tjetër kemi opozitën, LSI dhe PD janë bërë bashkë tashmë dhe duket sikur mbrapa kuintave po mbështesin zotin Duka. Duaj një analizë le të Shiko. Bashkinë Fino e kaloi testin politik, sepse UEFA nuk e kundështoi kandidaturën e Fino. Kemi raste të tilla, kemi në Perëndim, kemi në Lindje, nuk e kundështoi. Dhe tha që ne do të vëzhgojmë, do të monitorojmë me shumë interes dhe me shumë seriozitet që politikat qëndroj larg. Pra Fino do të garoj si barabart me Dukën, pra këtë e fitoj këtë, të drejtën e garimit, sepse mund të ketë deklaratat tila që nëse deklaron, nëse do kandidoj një profesor si politikës, neve ndërpresim gjitha ndimet, pra është të me kibet qiptarë, dhe si që kam bërë presion e dhe tjera. Dhe tjera. Si që kam bërë kësë kësa radhe, kemi një situatë disi ndryshe, pra që qeveria e futbolit evropian e pranoj kandidaturën e Bashkim Finës. Pra Bashkimi e fitoj një etapë. Pra hynin nga kaloi një fazë shumë të rëndësishme. Jo, nuk e dua, nuk e di. Tash ti do analizën politike. Jo, e dua dhe dua mendimin tënd personal, kjo është ide. Analiza politike. Ju si e shikoni si Artur? Kjo është ide, e dua më konfidenciale. Po të thash pjesën ligjore, tash të themi pjesën jo ligjore, pjesën politike. Pjesa ligjore ishte që ajo njoft. Pra, qeveria e pranoi Finon. Fino është pjesë e garës. Drejtu jemi rregull. Tash dalim ke pjesa e si luhet loja. Po, si luhet loja, kjo është ide. Si luhet loja. Tash ti e ceku jetonin kur tha që do votojnë kryetarët e bashkive,
që prej të cilëve varen klubet, sepse klubet të privatizuar në Shqipëri ne kemi fare pak. Për mos thënë ne kemi Tiranën që është privat, dhe Partizanin, po, dhe pjesa tjetër privat, Dinamon është në administrim që është privat. Mi vjen nuk e di kush tjetër, Korçë, dhe Tirana merr ka fonde të posaçme nga bashkia. Jo, ka fonde të posaçme sepse bashkia ka rritje 30% si ka ndikim të aksioneve, po pjesën paketën kontrolluese e ka e ka privat. Alil edhe është privatizuar Tirana. Kjo dihet në fjalë. Pra, pjesa e dërmuese është e bashkisë. Është varë nga bashkitë dhe me statutin e federatës aktuale të futbollit, këto kanë të drejtën e votimit sepse janë kontribuos. Nuk mund t'ja mohojmë ne, sepse unë paguaj para për futbollin. Pra nga buxheti i bashkisë, marrin klubet. Atëherë ti, parat ja do klubit, por votën nuk e don bashkive. Kështu që edhe vota e bashkive është e legjitimuar, përderisa bashkitë janë kontribuese të futbollit. Nuk pra e meritojnë të shkojnë të votojnë. Dhe vota është e lirë, nuk kemi çfarë bëjmë në asaj tash. Tash problemi është se të ndahet vota. Edhe ti mendon që Duka ose pyetja, Duka mund të ndihmohet nga bashkitë që drejtojnë socialistët ato LSI-st edhe demokratët, ndërsa kryetarët e bashkive që kanë fituar me siglën e Partisë Socialiste, të votojnë bashkim fire dhe kjo ka një logjik brenda sepse mund manifestohet edhe këtu. Tash duhet me marrë kalem edhe me radhë, duhet me marrë gjithë listën e bashkive dhe ti spontojmë. Pra kjo bashki sa vota merr njëri, sa vota merr tjetri. Pra të bëjmë për llogaritje. Pastaj do llogarisim klubet. Si votojnë klubet? Klubet pak a shumë kanë dalë tash me po. I kanë shprehur konsideratën për klubet, për shembull Korça, Partizani, Vlora, Kuksi, pakash, po Gjirokastra, Gjirokastra, Tirana, këto kanë e kanë paraqitur atë idetë vetë që janë klube me peshto, se kujt do e japin votën. Edhe kjo kuptohet, domethënë sa kush do votojë për Finën, kush do nga ajo që ne lexojmë deri tash, dhe nga llogaritë pak a shumë që kemi bërë, duket që gara është shumë e barabartë. Pra po ti vesh në balanc, janë aty dhe është vështirë përcaktosh me këtë analizë se cili do jetë fituesi në rast se do ketë dërhyrjet minutave të fundit nga politika për ndoshta për ta tarheqë. Ato marifete bëhen edhe para praktikës. Por drejtë është, domethënë, gara është shumë e fortë, shumë e barabartë. Janë pirë kafet e para kur. Ja, ku thua ti? Tash problemi është për ne thash parë do ta vazhdojmë edhe aty ku e la Drilone. Ke 12 përfaqësues të shoqatave rajonale të futbollit, është një model i importuar nga jashtë, kryesisht nga Italia, për këto amatorët që nuk kanë investime, por që me kontribute të vetë qytetarëve, vullnetare le të luajnë futboll aty, mund dalë edhe një lojtar i mirë, e cilë dhe federata është treguar e zgjuar që në krye të tyre ka vendosur ose ata janë vetë vendosur, nuk e di si ka funksionuar kur e kriju, por ka emrat sfikatorë të futbollit shqiptar, një ndër ata është Suleman Mema, një figurë e njohur, trajner i ekipeve të rëndësishme shqiptare, Tirana, Partizane, futbollist me emër, analist i shkëlqyer futbollit etj. Që është kryetar një shoqate të tillë. Pra kemi të bëjmë të tillë figura me potencë që vijnë nga liga. Mirë, nuk i morë njëri figurat, po ideja është. Jo, tash problemi është tash ti. Zoti Fino ka ngritur dyshime, thotë këta të paligjshme. Kjo është procesi verifikueshëm. Nëse këto janë shoqata jo legjitime dhe janë krijuar enkas për të prodhuar vota, apo janë shoqata në aktivitet që vota e tyre është e legjitimuar. Kjo nuk ka nevojësi të madhe për të pasur statutet se si funksionojnë shoqatat. Pra ka një ligj shqiptar që normon se si funksionojnë shoqatat, ku regjistrohen, si regjistrohen, kur quhen legjitime, a i nështrohen a si nështrohen pagesave fiskale të atimeve tjerë. Kjo është një diçka që nuk e nevojt bësh retorik televizive, opinion bërse, por shkohet shumë mirë me stafin, sa i ka një staf tash, ka një bord, ose si një shtab elektoral. Ka juristë vet, ka ekonomistë vet. Patjetër, sepse ka një bord ai, sepse futbolli është i fuqishëm, federata është e fuqishme, është nga dhe dy kandidatët janë potencial, kështu sigurisht që kanë stafet e tyre. Ka një aty mëna ka jurist, ka ekonomist, ka mjek etj. Që njohin strukturat e futbollit etj. Mjek sportiv, pra ka një bord. Plus edhe njerëzve që njohin, që kanë lidhje me
krijojnë për këtë ato lobingje të famshme që krijojnë për këtë punë. Dhe ai shumë burr gjithë ditë që kanë ngritur shqetësim e kishte verifikuar tashmë që këto shoqata janë apo janë legjitime. Deri pak ditë më parë ato ishin nuk ishin të regjistruara në gjykat. Në qoftë se janë legjitime, në qoftë se janë të regjistruara, ato pastaj është një handicap që krijohet dhe nuk e di nëse do të arrin këto brenda afateve të jenë të lishme dhe a ka një ligj komiteti ekzekutiv i Federatës Futbollit që këto i njef ligjërisht i ka vënë detyra dhe mbi çfarë është vendosur që ata janë votues për në zgjedhjet për kryetaren e për shefin e Federatës Shqiptare me fjalë dhe strukturat që ndërtojnë. Pra në këtë pikë ne dhe jemi të paditur. Sepse nuk kemi asnjë lloj literature, asnjë lloj informacione që neve të ta dim se këto shoqata se si janë. Por reagimi i kryetarëve të shoqatave, kam parasysh reagimin e Suleman Memës, i cili dje pasi dëgjoi një deklaratë Finos i cili tha që këto do shkojnë në burg, nëse kanë mashtruar etj etj, ai doli tha kjo tha term tha është jashtë fjalorit tim, unë nuk e njoh si fjalor, unë nuk jam trim tha, por jam tha njëri me këllqe. Pra, të tregoj që ka një taban. Ai nuk flet kot besoj. Pra, ato mund të jenë të lishme. Duke u nis për. Po nëse janë të palishme, duhet të shkojmë burg me ma. Burg, shkojnë njëri për këtë punë sepse është çik fjalë rënd kjo dhe futesh i sportist në burg me kontribute është një çik. Jo, ashtu po, ashtu po, ashtu. Po në Thojza, po futen burg lojtar botror, ka futur Robinho, nëse bosh kënë ligjit atë. Po, Robinho është po në futboll, Robinho hyni për përdhonim. Po e njëta gjë, akuzuar nuk. Është jashtë temës. Ne tash i po themi, kemi shoqata futbolli që duhet të jem shoqat. Nëse do të bëj, duhet të bëj. Nëse ligjit ka si lloj problemi. Tash u të thash pra. Pa bërë problemi, problemi vetëm është nuk janë të regjistruara për zotin Fino. Pa bërë verifikim, ai nuk thotë un kam shkuar në gjykat, kam hap regjistrin dhe kam konstatuar që 1 2 3 4 5 nuk qëndrojnë. Nuk ka thënë kështu. Ai ka shpreh dyshim. Që këto shoqata janë të tilla. Dyshimet me të ndyshime derisa bën hulumtime, derisa bën investigime. Ky nuk është bër. Kur të bëhet, do japim përgjigje për këtë. Pra jemi, do marrin apo s'do marrin pjesë? Në rast se këto marrin pjesë, jemi analiza, marrin pjesë, është një bonus shumë pozitiv për presidentin aktual. Në rast se nuk marrin pjesë, pastaj vota në xhep. Në qoftë se ato nuk marrin pjesë, aty pastaj ka llogari tjera dhe është një goditje shumë e madhe. Ka shi kandidaturës Dukës dhe automatikisht favorizohet pastaj kandidatura Fina. Në rast se do marrin pjesë siç tham, bashkë gjithë këto është një garë barabartë që do ndahet me shumë pak vota midis tyre, sepse qytetët janë shumë të fuqishëm. Para syet që tham, ato që the edhe ti ke pyetur, por edhe para syet sepse kemi të bëjmë me kandidat që ka 4 mandate edhe synon 5 dhe që ka pozitat e veta rënd i ka shumë fjalë. Ka lëshuar rënd, ka bashkëpunëtor, ka ndërtu strukturat ekzekutive, ka vënë një dorë me fjalë dhe i ka këto, pavarësisht edhe problemeve, ha? Sigurisht. Sepse jo gjithçka është perfekt. Fjalë perfekte, është gjithçka është mirë, pa ka dhe, kemi edhe gjëra që nuk shkojnë, por po ta vesh në balancë, balanca anon pozitivisht. Nga zoti Duka. Janë rezultate. Është rezultat, janë rezultate që ka futbolli. Me fjalë, kështu që kjo do s'do ka ndikimin e vet. Por pastaj janë gjithë këto pandemat që bëmë analizën neve me fjalë që e çojnë garën zgrip, garësh aty aty. Pastaj do shohim, mund të bëjmë edhe një emision tjetër para zgjedhjeve, nuk e di na prapë. Do bëjmë prapë emision edhe para zgjedhjeve dhe para. Do kemi edhe informacionin e fundit. Këto shoqata janë pjesëmarrëse në garë apo jo? Qëse kështu në garë. Deri në këto momente që ne flasim ato janë garë. Nëse janë garë, pastaj kemi garë, ka një pikë pyetje, kush do fitojë. Në këtë moment fillimisht këto shoqata një paraprakisht duhet të regjistrohen në gjykatë. Janë regjistruar ato më parë. Është problemi sepse turi pak më parë. Po ideja është që pse turi pak më parë ata që më parë nuk kanë votuar dhe nuk kanë qenë të ligjshëm. Kështu ka qenë procesi kështu. Ka qenë kundër rregullave, pra e tham këtë. Kundër rregullave, po si ka mundësi? Pse këtë vjen që si vjeti do t'i vesh brenda rregullave? Po u ngrit si problem, doli që këto shoqata nuk janë të regjistruar, 12 shoqata nuk janë të regjistruar në gjykatën e Tiranës. Këto ushtrojnë normalisht aktivitetin e tyre, por problemi është fakti sepse për çështjen e pagesave, donacione të ndryshme si bën, si i paguon federata ose nga i marrin donacionet. Ky është shqetësimi kryesor. Këta janë njerëz të cilët punojnë në federatë, Drilon. Paguhen nga federata, të paktën këto krerët e shoqatave.
Po, janë një pjesë të tyre janë antarë të... Dhe, si pas Zotit Fino, kandidatit, që është përballë Zotit Duka, akuzonë Zotit Duka se i ka ngritur këto strukturat të posaçme vetëm për të fituar zgjedhjet. Jo, nuk mund të themi këtë, nuk janë për të fituar zgjedhjet, sepse aty. Po çfarë të tjera? Po janë 12 vota, mund të. Pse po janë 12 vota, po aty janë shoqata, janë shoqata rajonale. Isë më është vota, po ti regjistrosh në gjykatë. Janë fiktive thotë Zoti Fina. Pse duhet të jenë? Po të jenë fiktive. Se këto zhvillojnë aktivitet, nuk është se janë shoqata fantazm, këto zhvillojnë aktivitet, organizojnë aktivitete ndryshme në qytete ndryshme të Shqipërisë, në Korçë, në Shkodrë, në Vlorë, në Gjirokastër dhe kështu me radhë. Nëse këto kanë shkelë atë ligjin shqiptar, ato do penalizohen si mësi shqiptar. Absolutisht, nuk është edhe pjesëmarrëse në votim. Unë kam për te këtyre 12 shoqatave, kemi të thamë të bëjmë një analizë politike. Ne bëjmë edhe një analizë politike që të urojmë që mos të jetë një vazhdimsi e atyre emrimeve, thotë qoftë në institucionet, themi që janë të pavarura. Gane... Cilat janë institucionet e pavarura? Mos të hym pjesës se ke shumë institucione, mos të hym pjesës se po të marr një kryeprokurorin që duhet të debatuar shumë kohë të fundit. Por lëm këtë pjesë. Nuk dua që të jetë politika, vetëm themi të marr vendimin për të pasur një president i cili mund të jetë Bashkim Fino. Ora këto zgjedhje që do të vendosen në politika nëse do të kishim gjë të tillë, po ideja është që kishim gjë të tillë atë që faturi pak parë që UEFA ka pranuar që ky të kandidojë. UEFA absolutisht ka plotësisht drejt sepse ai thotë unë jap mandatin dhe jam po le të jap mandatin e deputetit Zoti Fino, pastaj edhe le të kandidojë. Po sepse ligjërisht në Shqipëri aty lejohet deri në momentin që fiton, në momentin që mund të fitojë apo jo, jep drejtë. Është çështje ligji se këto është për nëse flasim të kemi pasur Adriano Galiani i cili ishte vetë presidenti i federatës dhe administrator i Milanit. Kandidoi për president federatës, nuk e fitoi dhe nuk është adatoresh nga administrimi i Milanit. Absolutisht. Atë duhet. Ai rikthehet Galiani, kurse ky nuk mund të rikthehet më. Ky nuk, po ky është problemi se nuk mund të rikthehet deputet dhe pret rezultatin e zgjedhjes për ta dhënë apo jo dorëheqjen. E para, e dyta. Kemi një Bashkim Fino i cili ndoshta në heshtje dhe Rama ka shprehur që absolutisht jam plotësisht dakord, mund të kandidoj. Dhe kemi një Ram tjetër i cili është ndër drejtuesit kryesor të partisë të Partizanit, të ekipit Partizanit. Orsi Rama, vllai kryeministrit. Pikrisht. Kështu që po t'ia themi emrin se jemi bërë si puna me si me shullazin atë nuk ka përmendur njëri emrin, s'ka problem. Kjo është ajo, themi pikpyetja. Nëse ne marrim vllajin kryeministit dhe vendosim në postën drejtuese të ekipit Partizanit, marrim një deputet ish kryeminist edhe në një ndër personazhet kryesorë të Partisë Socialiste dhe vendosim president federatës, atëherë çfarë mund të themi domosdoshmë? Çfarë lidhje do kenë? Pra Ramës i vetmi institucion që i kanë mbetur Federata Shqiptare e Futbollit. Dhe këtë pretendon apo? Dhe këtë pretendon dhe urojmë që unë urojmë që mos e marr pak. Për të mirë në futboll urojmë që mos e marr, sepse do kemi një themi padyshim që do të favorizon disa klube. Do kemi klube, klube që favorizon edhe aktualisht. Ndoshta nuk vjen ka pretendime. Çdo president që të vi ka ata të vetë, thashë pak. Edhe një herë, ne kemi folur për parregullsitë të kampionatit në shkuar, jo u tolerua, jo u lan ndeshje me radhë. Dhe pse u bë? Sepse ishin zgjedhjet. Dhe u bë një katrahuar madhe në Kukës në ndeshjen që vendosi titullin. Unë po marr vesh. Fal, presidenti për domethënë presidenti i ekipit ishte kandidat për deputet. Po dakord, apo po si mund ta mbështesë federata? Do të ndryhë federata më valla. Si do ndryhën? Keni një president federatë i cili mund të jesh tifoz me Partizanin. Keni president i cili ka qenë president i Gjirokastrës. Si do ndryhë? Dakord, apo me ty deri tani. Po tani ne flasim që Zotin Fino e ka sjell Zoti Rama. Po. Dhe kështu si pretendon ti që është vetëm një gjithë që Rama se kanë dorë. Jo, ta mbaroj pyetjen. Ti pretendon që sezonin e parë Kukësi fitoi, ndoshta jo në bazë të meritave të vetë. Po, sepse sa gjithë ishte kandidat për deputet. Po, për shkak të federatës, sepse ata federata thatë ju. Tani, ke ka Zoti Rama ka Finon apo ka Dukën? Se Dukën ishte deri dje, madje deri sot. Dje moment që ne jemi, armiku tim se jemi, është miku im. Kemi edhe një ndër strategjisë por do PD-ja dhe lëse partia demokratike dhe lëse ia për të mbështetur Armand. Ti më afër Lëvizjes Socialiste për integrimin edhe këshilltar në Këshillin Bashkiak tani. Për tek kësaj pjesë. Kanë një orientim për Zotin Duka. Kanë deri në ato struktura që më marrin që kemi vendim marrë të nëse do mbështesim këta apo këtë kandidat. Unë do të them si individ, si sportdashës, dëshira ime është ose si gazetar sportiv. Si themi më mirë po themi sportdashës. Uroj që të mos jetë Bashkim Fino. Sepse do ishte i vetmi institucion i cili Rama nuk ka vendosur atë dorën e vet, do ishte do merrte fund themi kontrolli i tij në gjithë institucionet. E para, do kishim një federatë e cili do ndryshonte, do fillonte edhe një herë, ndoshta në shumë raste është e mira e federatës nga fillimi me gjithë strukturat. Nuk do ishte më Artur Korriku i cili ka një eksperiencë pa parte me federatë dhe ka vite që punon, por do vihet Toni i cili është miku dhe mbështetësi i Finës dhe do bëj punën e Korrikut, që ka vite që e bën. Është njësoj Korriku me 20 vite eksperiencë apo jeton që fillon nga zero.
Kjo është një minus e parë. Dyta, për mua, pavarësisht atë të thashë, ka pasur shumë shkelje, shumë gjë që nuk janë të pëlqyeshme për futbollin shqiptar, por që është një ka disa pluse më shumë duke krahasim me Finën. Në zgjedhje, në këto zgjedhje. Në këto zgjedhje. Do isha plusisht dakord të kishim një Lorizana, të kishim një Iglitare, të kishim një, ku diun, Erion Bogdani, ta kishim president dhe isha plusisht dakord të do ishte një temë, një figurë që do ta një figurë respektueshme le të themi në futboll. Por, të marr një ish kryeminist, një deputet Partisë Socialiste, ta vendosim për president federal, por mua nuk ka sens. Sepse detyrim automatikisht politizohet. Politizohet do drilon cilët janë avantazhet le të themi të zotit Duka apo të zotit Fino dhe cilat janë disa avantazhet nëpërmjet njëri tjetrit. Okej, okay, po nisim nga zoti Duka, avantazhet e zotit Duka janë 12 shoqatat, janë avantazh për zotin Duka. Po sigurisht që mund të jenë avantazh në rast. Jo mund të jenë, janë në vota, por tani janë 12 vota, por vota është e fshet. Asnjëherë nuk i dihet se si mund votojnë anëtarët e shoqatave, kryetarët e shoqatave. Por pjesërisht mendoj që mund të jenë në favor të presidentit Duka. Megjithëse kjo mbetet për të parë gjatë zgjedhjeve. Do të mendon se ka fshehtësi në Shqipëri? As më tepër në zgjedhjet për president federatës? Po unë mendoj që ka, kjo është mendimi. Ti ke klubet të cilat s'kan paguar akoma taksën që do të paguajnë shteti dhe nuk kanë bërë akoma atë deklarimet e veta dhe nuk janë kërkuar, por vetëm në arsye sepse i bëhet presion ditë pas zgjedhjeve dhe janë lënë që të bën pas zgjedhjeve. Ky kontroll bëhet gjithmonë për saksi. Kur bëhet? Ky kontroll do të ishte bërë kur e cakton Ministria e Financave. Pse gjithmonë bëhet para themi në fund vit? Po, në fund vit ose në fillim të javës tani do kanë pasur. Ministria e Financave kur bën agjendë nuk llogarit dhe nuk merr informacion ka apo s'ka zgjedhje në Federatën Shqiptare të Futbollit. Sa gjë e vogël. Po nuk e ka atë informacion, ajo ka programin e saj. Ke klube pafund. E para ke klube pafund. E dyta, ke një gjë është shkruar valla, nga ky afat kohor, deri në afat kohor ti do bësh atë kontrollin në periodik apo si kanë ato. E para, është kontroll periodik që bëhet gjithmonë. Dhe pse tani pas zgjedhjeve, domethënë saktë, po shka pa mos ndikuar dhe mos krijuar jo, përshtytje negative, është bërë kontrolli, sepse po të bëshim para çdo gjë të merr të fund. Ndërkohë që të them bëjmë brapa, do të bëj presion vllati ke një shkelje, dy shkelje, 10 shkelje. Ndërkohë ti tjetri ke lënë pa paguar këtë dhe s'ke paguar këtë gjë. Ti ke problem me Oshën, ti ke problem me usjellsin, ti ke probleme me terrenin dhe ti s'përmbush standardet. Dhe mund të futesh. Po flasim për standarde. Po flasim për standarde, kanë përshtypjen se përveç kategorisë superiore, kategoritë e tjera janë super inferiore edhe nuk kanë asnjë standard. Kjo për arsye, ky është opsioni, ose i përjashtojmë ose rrimë katër ekipe. Është presioni që domun, është lëm pikërisht për këtë arsye që të bëhet presion klubeve që nëse ti voton kundra te kandidat, po. Nuk ke shkelje, kalon. Në të kundër të kesh probleme, është e sigurt. Po bëhet gjithë është një tazje. Në rregull, jam dakord me ty që po bëhet presion. Po 70% e klubeve po heqin Superligën, që militojnë kategorinë e parë, kategorinë e dytë, nuk i plotësojnë kushtet, po nuk kanë kushte fare, nuk i plotësojnë, po nuk kanë kushte. Kishin kushte si vjet jo. Pse pa një vit që ishte më dobët niveli kampionatit, nuk kishte investime. Ishte në rregull dhe tani që kemi zgjedhje që kanë në rregull. Apo si janë në rregull? Ne kemi futbolistë që paguhen me rrok bashkia akoma dhe ndërkohë rrokën tjetër që marrin nga klubet nuk e kanë. Edhe pse nuk e kanë dëzën deri në momentin që s'kishte zgjedhje dhe ti le që këto kontrole ti bësh mbas zgjedhjeve në mënyrë që unë si kandidat, unë si mbështetës si X kandidatit të vitit tim, ti ke tek shkelje, por do votosh për jetonin. Dhe shumë e thjeshtë që ti bëhet presion në klubin duke pasur parasysh që tu kemi shkelje pafund apo kemi parëgullsi pafund kampionatit edhe nga klubet. Por mua është lënë kastile kjo pjesë të ketë të jepet një përparësi dhe të ketë avantazh kandidati. Korri ka një presion nga qeveria le të themi. Shiko, hija qeverisë është rënd. Është rënd, edhe zoti Fino, kjo fjala burg që ai përmend, na kujton kohën e Ramës mandatin e parë. Hija qeverisë është rënd. Shiko, nuk është Bashkim Fino i tillë. Jo, pa i merr orientimin. Bashkim Fino është natyrë paqësore. Unë e njoh personalisht, nga vetë puna dhe karriera gjatë që kam nga zëdari. Pra, këto janë më shumë pjesë e propagandës elektorale se sa në realitet, sepse s'ka për ty njëri në burg, nga një në burg për gjerë shumë dhe ajo, për edhe ato shoqatat, edhe në qëfëse nuk janë regjistruar, nuk janë për burg. Ato shoqatat nuk do marrin pjesë votime në qëfëse kanë shkel regullat, kaq, sepse që kanë ushtru furafur, kanë luft futbol. Me liga amatore, kanë bo kampionatë rajonale, si kanë një pjesë asionit, Dhe vetë kanë bë futboll. Parazimet e vetë. Parë këtë pikë. Këtu problemi është domethënë ajo rrim aty gurim. Këto janë votuese apo janë votuese? Jo, kjo është loja. Po këtu problemi është. Ajo janë votuese. Po thotë njëri mos lutë lagje. Problemi lëm aty, domethënë a ka presion nga qeveria? Presion.
Dhe thash edhe më përpara që ia qeveria është e rëndë. Pra qeveria ka instrumenta që edhe sikur të mos ndikohet fare nga gara, pra të mos llogarisë që ka një përfaqësues politik të saj, pra qeveria ngjyra politike që përfaqëson qeveria me fjalë, prapsa prap ajo ushtrimi i kontrollit financiar, dihet se është Shqipëria, dihet se është futbolli, të nxjerr probleme sa duash ti me fjalë, shkelje, mund të hash jobë, penalitete etj etj. Kjo nuk diskutohet sepse e tillë është realiteti shqiptar. Kjo nuk është mirë të bëhet si në formë presioni për futbollin, kjo nuk është e mirë. Po mendoj se do bëhet? Po që zbatohet ligji, unë nuk mendoj. Unë shoh ç si do shkojë kjo punë edhe pastaj do flasim. Deri tash kemi një vendim për ta ushtruar, për ta bërë atë kontrollin financiar mas shkurtit në mënyrë që ato qeveria thot mos intimidohen klubet dhe votuesit. Pjesa tjetër thot që ti po e lëm mbrapa kësaj që mbi bazën e rezultatit të bësh edhe veprimin. Bësh edhe veprimin. Këto dyja janë bizantinizme alla shqiptarëshe. Domethënë, kurse u them që nuk është vendim i keq që ta bësh më mbrapa atë kontrollin financiar, sepse nëse e bën tash, do të nxjerrësh një sër problemesh. Atëherë themi që kemi një presion drejt për drejt. Mund të ketë presion drejt për drejt, detyroj klubet sepse nëse do bën proces verbalet me penalitete të tjera atëherë ti mund të jesh në presion për të votuar sa jo. Pra kjo mund të ishte një supozim. Kështu që këtë avantazh për shumë fino duam zduam neve të analizojmë, të themi e ka, do të thonë ka një suport qeveritar politik të heshtur. Pra, kur them qeveritar politik. Pra, më dumzdum ne atë ajo është ekziston. Ka një mbështetje. Sepse ky derisa vjen nga ajo qoftë edhe artificiale. Po patjetër, derisa vjen nga struktura politike dhe ky është një personazh jo deputet Rishtazi. Do se do, po është një deputet. Dhe që nuk e njeh as lagja vet me fjalë, e shtëpia vet, është një deputet me emër, me potencë, njëri që ka kriju, i ka lobingjet e veta, ato mështetësit e vetë, etj. Nuk është, të më thënë, njëri i pa mështetër. Kështu që këto avantazha i ka, si që ka duka, avantazhet e të qenurit ka që vetë, dhe të gjithë organismit të federatës, pjesës dërmuse, i ka i. Ka një se mund që e them tek, e votimet e tjera, gjithë votet i ka marrë ai. Pse të ndryshoj vota e organizmeve të futbollit për këtë, kur gjërat nuk kanë shku për më keq, kanë shku për më mirë, në kuptimin e rezultateve që thamë. Kështu që, pra, të dy kanë avantazhe dhe disavantazhe. Këto që thamë janë të finos që përmendëm, ajo pjesa tjetër e strukturave është e dukës, të kështu që përplasim këto dy lobije, këto dy faktorë. Me fjalë të shohim cili do të jetë rezultati për fundimtar. Po, unë shoh që ajo gjuha e fillimit midis dy kandidatëve, gjuha e ashpër, ka rënë, duke ato kanë hyrë tash ke të kalkulimeve, e pjesa e kalkulimeve me përjashtim të deklaratës djeshme të Finos, i cili bëri dhe një sqarim pse ku e kishte, ku rrifte deklaratat i, bërë një deklaratë. Ku rrifte deklarata sipas Finos? Bërë një deklaratë dytë ai Fino, që thoshte për ata që nuk e duan futbollin, thotë. Po e bëj këtë deklaratë, shkaku që unë thashte është të vendosim rregullat sakta, vendosim mishina ligjore, pra retorika është pozitive, kuptimin për të vënë futbollin në shina ligjore. Problemi vetëm është që futbolli do futboll. Tash a do ta realizoj apo jo? A do jetë mirë për futbollin një kandidaturë e tillë apo jo? Hajde ta diskutojmë. Ai bie më mirë apo bie më keq, hajde ta diskutojmë. Në rrethet ngushta flitet shumë që nëse Bashkim Fino do të marrin drejtimin e Federatës Shqiptare të Futbollit, do të ndryshohet orientimi, pra kursi nga klubet që mbështeste, le të themi zoti Duka, tashmë do janë klubet që janë më pro, siç është Partizani, siç është Flamurtari, siç është Luftëtari. Kjo është e vërtetë në fakt, duke u bazuar tek ajo që kemi parë pak të në media deklarata, kemi parë shpesh Fino në stadium
për krah presidentit të Partizanit Gazdemit apo edhe vllajt të kryeministrit Orsi Ramës. Po ja se Gora sosi është kandidat. Pra kjo tregon që duke u bazuar te kjo mund të ketë një preferencë. Kashi Partizanit duke pas parasysh të misin mes presidentit dhe deputetit të Partisë Socialiste. Megjithatë kjo mbetet për të parë se si do shkojnë do dalë rezultati në zgjedhje, pasi kjo mund ndikojë edhe tek votuesit ose tek antarët e tjerë në Federatën Shqiptare të Futbollit, pasi duke pas parasysh të faktorë ndoshta mund të ndryshojnë qëndrim opinion që kanë në lidhje me zotin Fina. Në fakt ai ka një karrierë të shkëlqyer, është një menaxhues mjaft i mirë dhe ka treguar gjatë Kush? Zoti Fino, kur ka pasur bashkinë në Gjirokastër, ka qenë kryeministri i Shqipërisë, pra asnjëherë nuk është akuzuar për korrupsion, pra nga që rrallë në Parlamentin Shqiptar ka deputetë që nuk janë akuzuar, pra. Dhe ky është një... Si ke edhe Erjon Brashi që nuk ka akuzuar drejt për drejt, po ka gjysmë me Karavastas. Okej. Edhe du të them që... Pra është një kandidat dinjitoz, një do jetë rivali më i fortë i Dugës dhe ndoshta këto janë zgjedhjet më të forta që kemi parë dhe ndoshta edhe mund të shohim në të ardhmen. Për faktin e vetëm se politika është futur shumë në këto zgjedhje. Është futur shumë thellë. Në një farë mënyre klubet që janë pjesa më e madhe e klubeve në fakt menaxhohen nga bashkitë dhe ky është një problem shumë serioz pasi ato nëse bashkia nuk akordon një shumë lekësh që zakonisht janë mbi 200 ose 300 milion lekë të vjetra, do të ketë probleme. Dhe mendoj që ky duhet të jetë një element që do ndikojë. Jeton do të jetë më mirë sikur të jetë zoti Fino në krye të federatës apo do të apo le të jetë sa që politika ka hyrë thellë dhe urojë që as thellë sa ka hyrë të mbytet dhe mos dalë më. Pak në pjesën e sportit. Shumë jashtë për jemi gjun. Por ideja është që nëse zoti Fino do të jetë kryet federatës. Urojë të mos jetë më zoti Fino. Zoti Fino i përzgjedhur. Do të përfitojë infrastruktura më tepër fonde. Infrastruktura futbollistike le të them. Me që është më pranë pushtetit, më pranë nuk ka lidhje sepse çdo bashki ka atë në projekt buxhetin e vet ka një shumë ka një vlerë caktuar për klubin, kështu që nuk është atë ku jep ku shteti më saktë ndan 5 stadiume ka në platformën e tij ka deklaruar se do të ndërtoj brenda mandatit par. Por mos harrojmë edhe stadiumet që u bën në kohën mos hyn këtyre do ndërtohen dhe kemi ndërtuar sepse edhe në kohën ndërkohë që janë tre janë po ndërtohen. Po por në ajo është një pretendim, është një ose është jo pretendim, është themi një është një premtim. Po as premtim se premtime jemi shumë për premtime tash më tepër është. Po ke ky premtim është pra. Po them është pretendim që mund të bëjmë, por do i bëjmë ose mund të bëjmë. Mbetën më atë pjesën do dhe është mundet. Dhe se do kemi. Por tani kur je në fushat tani do thua çfarë pretendon dhe çfarë do bësh? Fondi që bën nga fondi që bën stadiumet nuk është se nga Qeveria më. Jo, ideja po mund ta ketë dorë. Po janë ndihmon Qeveria, ndihmon UEFA edhe marrin një shembull shumë të thjeshtë. Një stadium i vogël prej 8000 apo 10000 shikuesish në format anglez siç ka qenë edhe Korriku të vegjël, shumë pa pistë me tifozët shumë afër, ka përshtypje se kushton të rreth 8 deri në 10 milion euro. Edhe më lirë. Ndërkohë, Bashkia e Durrësit ka hedhur 6 milion dollar për ndërtimin e një veliere që nuk i shërben askujt. Për më tepër, në përmbytjet e dijshme është bërë një katraure vërtet. Pra nuk në këtë formë them unë, nëse do të ketë zoti Fino një përparim drejt Varsi. Shikoj. Lem këto investime që ke bën. Jo, 10 milion euro ose 8 milion euro nuk janë shumë për bashkinë. 10 milion euro mund të përdoren për shumë gjëra të tjera. Sepse Bashkia e Durrësit ka një buxhet për ato stadiume që thua ti, tu nuk bën sepse ne nuk kemi as të kulturuar, as qytetar stadiume sa të kemi në gjithë. Jo, nuk ka më problem, nuk ka më problem me ti. Po s'ka pas problem me ti. Ka vite që s'ka pas problem. Jo, ka mund të ketë sa ka 3 javë që na u dërmua arbitri dhe në kërcyra. Po fal, po flisim për stadiume të vogla. Jo, jo. Tem stadiume me përmasa, nuk është ka parametra. Plano vetë, 10000 vetë nuk janë stadiume të vogla për Shqipërinë. Për Shqipërinë jo, po janë stadiume të mjaftueshme, sepse ne aq. Po edhe të menaxhueshme janë. Edhe të menaxhueshme. Edhe të menaxhueshme. Nuk kanë pa unë Durrës, po në këtë moment po pra. Numri i madh i tifozëve të stadiumit shumë se 5000 tifozë nuk kemi ndeshje. Kemi ndeshje direkte Partizani Skënderbeu dhe bëhet luftë, nuk bëhet sport. Kemi Tiranën dhe Partizanin në stadiumin e Krishtletit, të cilët gjakosin futbollistët, gjakosin ndërtuesit e klubeve. Ne flasim tani për përparësinë ndaj njërit apo përparësinë tjetrit. Po nuk kanë zbrit tifozët në fushë, ne po themi për stadion anglezët të vegjël. Nga studi në shkova nuk goditon drejton sportiv të Tiranës. Tifozët goditon. Nuk e goditon.
Nuk u goditi as kurrikut. Ora pas pas shishe kanë në Bohem Leo Burri dheu tash. Po pa po flasim edhe një herë. Po jo, edhe Milano edhe shishe edhe edhe në Barcelonë kanë, no kanë. Nëse ti nuk kanë lidhje me debatin, le të them. Nëse ti vjen një president i cili ka një ashmëri. Kemi Bashkim Finu i cili shohim shpesh në stadium të ndeshjes të Partizanit. Po. Kemi një Erjon Braçi i cili Partizani në vitin kaluar, në më saktë 2 vite më parë, fitojmë mbi 10 ndeshje me parregullsi me penalti të dhëna ose të pasdhëna me gola të halluara me radhë dhe një ndeshje i cili ti hak hakut Partizanit, Erjon Braçi del bën gorën. Dhe çfarë pret nga Bashkim Finu i cili mund të jetë presidenti i federatës? Që është një mbështetës i flakëve i zjarrit i Partizanit apo edhe i Gjorkasës. Megjithëse edhe mund të jem, edhe mund të jem, nëse jam tifoz i një X klubi është në shmëse në malë, vjen atyshëm të t'japsh një dorë. Në gjithë të bërzgjire në kjo problemi shiko, këto në... Gjesh një figur ideale, si që kërkojë tonë është e vështirë. Sepse ti do marrësh një njerëz nga bota sportit. Po le të marrim Loritano për shemb. Një sporti, se do marrësh një njerëz që s'ka shku stadium ta bësh. Po çfarë ti ka ajo? Pra do njohësh do marrësh. Tash të gjesh një njerëz që është neutral, që s'ka qenë tifoz bashkë, kjo nuk gjendet. Po pse? Tash mos po nuk e gjet dot atë. Nuk ka një tifoz, nuk ka tifoz futbolli neutral. Edhe tifoz futbolli dhe neutral nuk ka. Me një skuadër do jesh, me fjalë, ose me një ose me dy të. Po jo mbështetës i zjarr. Falta marrë mendimin, falta marrë mendimin. Sot për shembull ka një ndryshim të tifozligut, pra tifozi sot nuk është më tifoz fanatik i një skuadre. Sot mund të jetë tifoz me një me tre lojtarë, me dy futbollistë që kanë në një klub tjetër. Kam qejf të futbollit, kush kanë ata më atë bëjmë tifoz. Pra ka ndryshuar dhe tifozi. Mos e kërkojmë tash ne shefin e federatës futbollit, mos këtë qenë tifoz futbolli. Jo. Ai let këtë qenë tifoz futbolli, ai duhet këtë sa tregus të tjerë. Pra, të jetë njëri formum, të jetë njëri me statur, të jetë njëri i fuqishëm, të jetë njëri që ditë menaxhoj, që ditë fithi fondi, që ditë drejtoj e tjerë tjerë. Dhe këto, gjitha këto cilësi nuk është se i mungojnë Finos. Fino ka dhe avantazh tjetër. Ka një eksperiencë madhe dhe elektorale. Nuk, ka, di si bë fushata, sigurisht, absolutisht. Sepse ka kalu 400-500 fushata, ka fillu fushata që kur ka qenë kryetar bashkije, dhe nuk ka pushu më duke bërë fushata. Pra, i dinë i këto gjëra, si fitohet, si humbet, si bëhet fushata, si organizohet. Jo, për te fushatë në temë në zjedhë. Tashti kemi këtë probleme, a është për mirë, a është për kejtë. Aja, kjo është ideja. Kjo tashti... Kjo hanë po ta kapësh me një këndvështrim tjetër. Sepse themi ne për shkak që kemi pa ne thashë. Ai ka premtuar 5 stadiume që për mendimin tim janë të realizueshme. Premtim. Një nga premtimet është 5 stadiume. Pra do rikonstruktoja do ndërtoj punë për atë. Edhe nuk është pak për Shqipërinë. Për Shqipërinë sigurisht. 3 janë edhe 5 tjerë bëhen 8. Pra pritesh se bën pothuajse plotësohet gjithë liga parë, kjo superiore që kemi neve me. Po. Pra nuk është pak kjo, pra ti vesh kushte komode këto që të kenë. Plus pse këto do kërkojnë përveç aty në edhe ato terenat e sportit që bëjnë servitë anekset siç thonë. Pra kjo pjesa këto do bën. Sigurisht do të jetë Fino. Po Fino mund të japë impulse sepse është më afër qeverisë, kuptimin e gjithë këtyre lidhjeve. Mund të shtyjë që më është një element pozitiv për këtë punë. Por nuk e shoh këtu në atë problemin. Problemi është ajo që thamë më përpara. Pra do krijohen lobingje të ndryshme para klube që do favorizojnë, këtu është e keqja. Deri tani ka lobing jo horë. Patjetër. Lobing është mbështetje, mbështetje të dukshme nuk ka, por të padukshme ka. Këto shprehen në mënyra të ndryshme, që janë thënë, jo ke ke grupi ke ortakrit nëpër biznese që mund të jenë ke këto klub, ke firmat që reklamojnë klubet. Pra mund të ketë të tillë, sepse nuk është se kemi nesh tash një shoqëri shqiptare puritane, edhe që ne jemi të painfektuar nga këto. Kjo nuk ngjet. Por drejtash është unë qendroj sa gjithashtu më parë që futbolli ka ruajtur një fizionomi. Futbolli duket që është jashtë politike. Pra kjo duket, nuk është futbolli nën katrat e politikës. Pavarësisht se ka këto ndryshje dhe me tifoz filani, po këto më shumë i kemi parë duke shar. Gjëse kur janë bërë padrejtësi skuadrave që bën tifoz, se sa duke forkut durët nga rritet që kanë pas. Pra duket që nuk kanë pas në qartë ose në përfitim nga për të arritë rezultate futbolistike të padrejta ose atë që dëshirojnë ata. Tash se si do shkojë kjo punë në udhëqen e Finos, dhe a do ketë për shembull Fino klube që do favorizojë më shumë në raport me klubet e tjera? Këto do ta shohim. Rrigjit ditë me Zotin Devi, me Zotin Rama,
Të shi kjo i vë një pikë pyetje. E pra kjo i vë, kjo është ajo puna që këto vitrem. Po ai do të dashur me njëri me dikë të shoqëron, thotë, dhe mua pikërisht këto klubet që më shihni mua kanë prezantuar që të jem kandidaturë, se kështu që ka rregull. Pra duhet që të prezantosh. Ti do të prezantoj dikush që është zoti Hale që ka shoqata e arbitrave. Po. Kandiduar një ekip tjetër, Delvina, nuk Delvina, Delvina është shoqata e arbitrave. Është gjetë një që edhe është vendos. Tash edhe ky Fina që është vendos me fjalë. Këto e kanë propozuar. Pa, ai nuk kam çefit. Po, Partizani i si. Nuk kam çefit, nuk fshe. Pra mu prezantoj flamurtari, Partizani, klubet vjetra të karrierës, luftët. Pra, ky nuk kam çefit, tash ja ku janë njerëzit, ja ku janë propozuesit, ja ku janë të këtij, ja ku janë të kandidaturat, do bëjmë votën. Tash ne urojmë të ketë transparencë në votimin, kuptimin mos ketë kile, mos ketë. Ideja është votojnë njerëzit e sportit, jo përfaqësuesit e bashkive. Mos ketë. Ato neve e thamë që bashkit janë kontribuesit kryesor të klubeve në futbol. Si ti thoshti ti, lekët e tuaja du për ty të parashtojnë në votime, kështu s'ka. Nuk ka ashtu. Po tani votojnë bashkit ose ato që administrojnë klubin, se ka një administrues çdo bashki. Administrojnë klubet. Bashkit janë pjesë administrimit të klubeve. Bashkit kanë fushat e futbollit, bashkit japin lekë mirë. Gjithë terrenat sportive janë menaxhuar nga bashkia. Pra, bashkit e thotë, më mirë mba. Ke një sektor sportiv, paguaj inspektor sportiv, etj. Këto mi bëhet gjithë ato mota që vjen puna për votim mikse do votojmë për qeverin tim. Kështu nuk ka. O të privatizojnë klubet dhe ti mbulojnë gjitha shpenzimet vet, stadiumet i ndërtojnë vet, ti mirëmbajnë vet, ti paguajnë vet futbollistët, mos kanë paguajnë detyrimet të shtet, tatimin, taksat siç e ka, siç paguajnë gjithë tjerët dhe bujrum dhe ti përjashtojnë bashkitë në momentin që bashkit ja kontribuesit kryesor me financime për të cilave përfitojnë futbollistët, si do të përjashtohet bashkia? Absolutisht jo. Aty hyn bëjmë një padrejti të madhe, më jep lekë se s'të duaj. Ja, kështu s'ka. Është e dëshmueshme dhe logjikisht duhet votojnë. Jeton më mirë me zotin Duka dhe siç jemi aktualisht apo me zotin Fino të mbërthyer në politika. Nëse do të jetë mbërthyer. Më mirë do të ishte, më mirë do të ishte pas zotin Duka dhe pas zotin Fino, por në këtë rast më mirë. Pa lidh një pyetje tjetër. Më mirë të kishim kandiduar, të kishim dy kandidatë të tjerë. Tani ka ikur ajo me kandidatet që kemi do të mbetë gjithmonë, por që besoj që shumë më mirë të paktën, duke qenë se s'ka lidhje direkte me politikën, është më mirë Duka dhe presidenti. Edhe zoti Duka mandatin e tij të 5 20 vjet në kryet federatës sikur nuk shkonin çik. 1. Kjo është dezavantazhi më i madh. Kjo është ajo pengesa, por është gjë tjetër se ka përballë një kandidat i cili është deputet. Është, do të thonë nuk po them as ishte, është deputet. Është një ndër vendimarrëse të ndonjë figurë kryesore të partisë. Mirë, çfarë problemi ka? Edhe në Gjermani ndodhi ishte deputet. Në Gjermani ti ne flasim që ai tjetri është kandidat për deputet dhe i jepet titulli për si shpërblim dhe për të marrë disa vota. Ti flet tani është në Gjermani. Po jo, nëse merr si rast, kjo është lejueshme valla. Po falë, edhe 5-6 parti që bënë në qeveri. Po, përderisa lejon statuti i federatës nuk ka asnjë problem, asnjë shkencë lejon, është çështje morale. Dhe letën nga po mirë, pra letra e ka bërë federata, ka bërë komiteti ekzekutiv. Ky është statuti. Ky nuk po thotë, ky të përshtohet, ky po thotë, është më mirë apo më keq? Po them se shumë më mirë pjesa e tyre që jemi edhe, po them pyetja e Leos nuk ka lidhje me përjashtimin nga asgjë. Jo, nuk ka lidhje. Si është më mirë për botën e futbollit? Në këtë rast më është më mirë se ti atë ky është. Se sa të vi Fino? Po, për ju drilon, më mirë Fino, se ti ke qenë, ke punuar e sa konë Tiran, pranë federatëse, pranë këtyre, më mirë është të keshë zotin Fino edhe për i mandat tjetër, të vazhdoj këtë rrugë që a i ka nisur, ndonë se ka shkuar shumë largë, si vite kam fjallin, jo si punë, se edhe punë për mësa më huar ka punuar. Të pakën të mandatin e 4 dhe... Mandati 4, si që thamë me pak, më sigur ishte mandati më i mirë. Më i mirë, pa i bërë analizë punës të Dukës. Po duke u bazuar tek puna që ka bërë dhe tek projekti që ka për të ardhën. Edhe pasaj kemi opinion, u mendoj që fillimisht nga Duka, realisht ka bërë një punë të mirë, mandati fundit i shkëlqyer për ato element që thamë, ka dëshirë dhe projekte tjera për ta çuar në një nivel tjetër futbollin shqiptar në tërësi, pra duke investuar tek fusha, tek të rinjt, kjo është një pjesë shumë e rëndësishme. Pasi të rinjt në qytete të ndryshme nuk kanë fusha ku të serviten. Dhe këto si pasojë e bashkive që menaxhojnë terrene sportive, fusha ku kanë pasur terrene sportive tashmë janë kthyer në pallate. Dhe këto kjo ka ardhur si pasojë e politikës, pra. Ky është një element negativ. Tani në këtë moment po
krijohen po bëhet e mundur për të gjetur terrene të reja sportive për të ardhur në ndihmë të rinjve, fëmijëve, të stërvitë. Terrenet sportive në gjithë botën, gjithë keni lëvizur jashtë shtetit, janë në periferi. Patjetër, po kur i ke terrenet sportive në qendër, pse mos i shfrytëzosh? Po nuk mund të rrij. Është krijuar një realitet i ri në Shqipëri. Pra se ne tash shohim gjithmonë vetëm shtetin si kontribut. Kan filluar privatet me bë klube. Po Durrës jo, në Durrës kemi. Po Durrës kanë filluar me bë akademi, që fillojnë që ka fëmijët. Po edhe terrenin kanë përshtatur vetë të gjithë. Dhe mund të kanë një fakaj të cilës bëhet ekip. Dhe ky është një realitet. Dhe pikërisht në të ardhmen unë mendoj që këto që struktura e re duhet të jetën syt ke këta. Këto duhet të jenë votues. Këto duhet të jenë votues, këto duhet të jenë votues, këto po kontribuojnë direkt. Pra kemi një tash është ndërtuar një akademi e re në Durrës. Me fjalë ka ndërtuar terrene shumë mirë sportive. Tre fusha, domun shumë mirë. Pikërisht pra, fusha shumë mira dhe pra që është premtuese kjo. Dhe këto natyrisht aty do bëndë, s'ke për të bëmur mes qytetit terrenet me bosë vite. Është e rëndësishme është në vendin ku ka hapësira si që ndërtohen terrena sportive, kjo është ide aty. Ndërtohen fëmijët, rinia, ndërtohen drejt sportit, s'ka më mirë. Siç po ndërtohen edhe në sporte të tjera të rrave me dorë, të basketbollit kryesisht, po ndërtohen atje, po ndërtohen futbolli është hap edhe më përpara me fjalë. Po ndërtohen akademira, po ndërtohen që këtu duhet parë, pra të rritet numri i votuesve me njerëz konkret që merren me futbollin. Pra, ai shefi i asaj akademisë që ka ndërtuar dhe që nxjerr talente sportive, ai duhet të jetë pjesë e votimit. Pra duhet të ftohet, sepse kësaj radhë ndoshta jemi vonë, po herë të tjera duhet të jetë patjetër pjesë e votimit. Pse ai kontribon direkt? Pse mos jetë ai të votojë për futbollin? Kur ai ka lidhje direkte me futbollin, do ta ushqejë futbollin me futbollista. Mirë, një ndaj fjalë të fundit kemi mbritur në fund të emisionit, ndaj fjalë të fundit si e shikon po mendimin personal aman. Shikoni zoti Fino apo shikoni zoti Duka? Unë shoh 50-50 barazim. Jeton? Uroj që të jetë Duka. Drilon? Duhet presim, jemi ende në fillim, ka sërish do ketë debat, do ketë ndoshta edhe lajme të tjera të forta sa i përket pasi përveç atyre që janë thënë po hetohet thellësisht për punën që ka bërë Duka, po ndoshta edhe për dëshirat që ka Fino. Kështu që sport, ky sport futbolli ka driblime dhe finte, dhe Deloni po e bën finte përgjithësim sa duket. Kem ajo data 7, bën me 7. Është ideja që është ka maro. Jo, nuk po maron sepse jo, fushata është drejt fundit. Maroj fundi lan erdhi. Fushata erdhi, po ka akoma mund ndalin çështje të reja, domethënë ka pasur akuza që ndoshta ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve. Unë më them që shoh një garë shumë të fortë dhe shpresojmë të fitojmë më i miri në bazë të atyre që do vendosin antarët, nëse do jenë 66 antarë që janë Federatës Shqiptare të Futbollit, por duke pasur zgjedhje të ndershme. Pasi asnjëherë mungojnë, nuk kemi pasur zgjedhje të ndershme. Por të mirë se të mirë, po themi se asnjëherë, po problemi është nga këto dy të zgjidh më i mirë nga dy të çit. Më mirë të zgjidh zoti Hala. Unë personalisht në bazë të asaj që shoh, ndoshta jam më tepër për Dukën. Duke u bazuar tek puna që ka bërë në këtë 4 vjeçar. Dhe ke frikë? Jo, nuk është se kam frikë, edhe ka një projekt, ka një projekt ambicioz, ka dëshira të mëdha, megjithatë ai është thjesht tek pjesa e do të bëjnë, ndërsa zoti Duka ka treguar që ka bërë. Okej. Okay. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi mbritur në fund të këtij emisioni, diskutuam më sot për zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit. Kjo ishte një analizë paraprake, pasi ne do të kemi një takim në prag të zhvillimit të zgjedhjeve, pra në prag të datës 7 të shkurt, kur do të mbahet asambleja në Hotel Adriatik këtu në Durrës, ndërkohë që do të kemi një tjetër emision pas zgjedhjeve, pasi të zgjidhet kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit. Duke përshëndetur dhe falenderuar të tre të ftuarët e mi, unë lë takim të ardhshëm. Miropafshim.